Sot leximet liturgjike kanë si qëllim për me dhënë një lajm të gëzueshëm. Krishti ka me dërgu shpirtin shejt për jatit, në vetëm që ti të kuptosh të vërtetën dhe zbulosh të ardhmen tënde. Me kuptu të vërtetën, me kuptu se kush je ti. Vetëm shpirti i dashnis, i dërgum mi ty, vetëm të këti, i helën mi ty, për jatit e për birit ka me të frymzu, një njët e kuptosh me rrët vetë vetës tënde. Si kush je, se edhe ti je pjesë e gjirit të trini shejte, je biri atit, je bije atit, e Krishti ta ka mundësu këtë gjë. Ai që ta zbulon e shpirti shejt, por ai zbulon edhe të ardhmen tënde, që fati jetës tënde nuk është pa njoftonia, por edhe Zotit bahet i njoftën, ti i bahesh vedit i njoftën, çdo gjë ka me të bëjë njoftën, çdo gjë ka me të shpjegu, sepse Zotit e ka bëjë vetëm për ty. Lejoje pra Zotit në përmjet shpirtit shejt me zbulu gjithçka.